Në kostot që paguajnë shqiptarët për të fluturuar, një vend të rëndësishëm zënë dhe tarifat që ka vendosur shteti. Një prej tyre është dhe taksa 10 euro që paguajnë çdo person për të kaluar kufirin, një detyrim ky i cili zbatohet vetëm në Shqipëri. Për ekspertët e fushës është qeveria ajo e cila duhet t'i jap shembullin e parë të uljes së këtyre kostove, duke hequr taksën 10 euro, e më pas t'i kërkohet koncesionarit të rinë asi të bëjë të njëjtën gjë. Të gjitha ato kostot që mundën të ulen, që ndikojnë në strukturën e biletave në aeroportin e Rinasit, duhet të trajtohen. Kjo është e para që është në dorë dhe nuk është në dorën e koncesionarit, por është një taksë kombëtare që është në dorën e qeverisë. Pjesa tjetër edhe të çmimet e tjera, siç kemi problemet të çmimit të karburantit, të monopolit e të tjera, duhet të trajtohen të gjithë një nga një për të arritë të ajo konkurrueshmëri dhe jo domosdoshmërisht fakti që ne nuk kemi oferta aktuale edhe për aeroportet e tjera, të paktën çfarë kemi dëgjuar në media, tregon se jo domosdoshmërisht ajo vetëm hapja e mundësive për aeroportet e tjera do të jetë zgjidhje, por aty duhet punohet në të gjithë strukturën e kostove. Nëse do të referohemi të dhënave nga 1.8 milion pasagerë që kanë përdorur aeroportin Nën Tereza në vitin 2015, janë plot 18 milion euro që buxheti përfiton, para të mjaftueshme për të vënë në punë aeroportin e Kuksit. Jo domosdoshmërisht është kjo çështje detyrim karshi koncesionarëve për të ulë kostot, por është bashkëpunim për të krijuar ambientin për të ulë kostot në disa kategori. Një praktikë e vendeve tjera janë praktikat e paketave që quhen City Break, turistike për gjatë fundjavës, ku kemi një bashkëpunim të shumë aktorëve për të pasur një çmim të reduktum për lëvizjet të fundjavës. Ktu kemi nevojë për një angazhim domthonë dhe për një bashkëpunim të aktorëve në destinacion siç është rasti i Tiranës, ku aty futet edhe hoteli, edhe agjencia, edhe aeroporti. Por duket si qeveria nuk e ka në plan të rishikojë këtë taks, edhe pse ndër vite është premtuar heqja e saj. Ndërkohë që një detyrim i tillë nuk paguhet për pasagjerët që zgjedhin të udhëtojnë me transport detar apo me makinë. Këto kosto së bashku dhe me ato që ofron kompania koncesionare janë pengesa kryesore që në Shqipëri nuk kemi ende kompani fluturimi low cost.